Shkodra pritet të ketë një nga sezonet më të suksesshme turistike, ku vëmendjen kryesore këtë vit po e marrin Alpet shqiptare. Agjencitë turistike raportojnë për rritje të fluksit, ku ndryshe nga vitet e kaluara, interesi ka nisur që në muajt e parë të pranverës. Për agjencinë tonë, sezoni turistik ka filluar pak lëvizje. Shpresojmë vazhdimsi më shumë, se turista ka shumë. Shkodra është zbukuruar, është plot gjallëni me turista të huaj. Shtegu Thedh Valbon, Thethej, Boga, Vermoshi, Lëpusha dhe Lumishalës janë kthyer në stacionet më të kërkuara të momentit. Kërkesat janë zakonisht zonat malore, si gjithmonë Thethi, Valbona, edhe kalimi Theth Valbon, Lumishalës, edhe Shkodra, edhe me pa Shkodra, pikat turistike të Shkodrës, që si mjetë ka dhe kërkesë sa shumë. Sipas operatorëve turistik, këtë vit vihet re një ndryshim i profilit të turistëve, nëse dikur Alpet vizitoheshin kryesisht nga të apasionuarit pas aventurës dhe ngjitjeve, sot ato po tërheqin familjar dhe grupe të organizuara nga gjithë Evropa e Megjër, gjermanët, francezët, polakët, por edhe turistët nga kontinentet të largëta si Azia dhe Amerika, po zgjedhin Shkodrën si piknisjen e aventurës së tyre. Vinë edhe grupe, vinë edhe individual, vinë edhe 3-4 vetë bashkë, se grupe i thënë kur janë 10 vete si hipër, ka gjitharet. Përgjithësinë na marrin edhe mjetet në dispozicion, sidomos edhe ata anglisht policët që i kena personat, që i shoqërojmë edhe pikat kryesore, dhe pas kërkesën. Me një gjeografi që ofron gjithçka nga peizazhi e deri tek historia dhe kultura, Shkodra pritet të ketë një nga sezonet më të mira të turizmit.